Mendoj që finalen e vendosi një gabim i Joni Mbrojqe, ishte si një lloj dhurate në momentet më të mira për ne, dhe pas asaj edhe shumë pak lojë pati, edhe vazhdimet që duheshin të jenë normale ishin shumë të pakta, dhe normalisht është një keqardhje për finalen e sonë. Mendoj që gjatë 2 muajve të fundit kampionatit ne humbëm disa futbollistë shumë të rëndësishëm si Reshat Ramadani, i cili u dëmtua në kombëtare, pastaj Besart Ibrahimi mungonte, është një lojtar shumë i rëndësishëm për ne, Ronaldo Webster, do të thonë 3 ndër lojtarët kryesorë të cilët e kanë mbajtur barën gjatë gjithë kampionatit, dhe pajtohem me pyetjen tuaj që ndikoi shumë mos loja e tyre, po pavarësisht asaj besoj që ne e dominuam lojën dhe u dënuam nga një gabim që ishte individual dhe pastaj ishte shumë rënd kthehesh në lojë duke parë parasysh shumë pak minuta luajtën lojë aktive.